Zoti Basha, jemi në një moment të rëndësishëm për ju dhe aksionin tuaj politik, ndërsa gjykata e apelit dha një vendim i cili i njohur për përkatësinë e Partisë Demokratike, Zotit Berisha dhe mbështetësve të tij, dhe kur zgjedhjet nuk janë në fort larg, zgjedhjet e hartshme politike, çfarë përbën kjo për të ardhmen tuaj politike? Nuk e shoh asnjëherë në këndvështrimin personal, madje as thjesht forcës politike që kam drejtuar deri të martën dhe bashkimin e njerëzve që vazhdon të shpresoj për një Shqipëri më të mirë, një Shqipëri që meriton më shumë. Vendimi i të martës, përpos në këndvështrimin ton edhe profesional i pa drejtë, dhe kjo është arsyeja pse do të bëjmë rekurs në gjykatën e lartë, është një vendim në vazhdën e një bashkëtese midis kryeministrit dhe ish-kryeministrit, ku a thelbi është që timohojnë shqiptarëve një alternativë, një shpresë për të dalë nga kjo gjendje. Ndaj detyrimi ynë kryesor është ndaj shqiptarëve dhe për shqiptarët, të cilët meritojnë më shumë se sa të zgjedhin midis kryeministrit dhe ish-kryeministrit me sentencën kush është më pak i korruptuar, të kenë një alternativë të plotë. Alternativa është shpalosur, Zoti Rama nuk do që kjo alternativë të diskutohet, ai do që zgjedhja e ardhshme ti bëj me Gogolin Sali Berisha para socialistëve të mërzitur e të mlefosur me qeverisjen e tij të korruptuar. Zoti Berisha mjaftohet me vulën e Partisë Demokratike. As unë, as mbështetësit tanë nuk e kam bërë kur të betej për vulë, për logo, për karrike, por e kam bërë për Shqipërinë, e kam bërë për shqiptarët, sepse besojmë që Shqipëria meriton më shumë dhe jemi të gatshëm e të vendosur t'i ofrojmë më shumë se sa ç'ofron tangoja e kryeministrit me ish-kryeministrin. Zoti Basha, janë të shumtë ata që shohin tek fjalimet tuaja qëndrimin e një njeriu sikur sapo ka ardhur në politikë, ndërkohë që ju jeni në politikë prej shumë vitesh, prej 2013-s keni drejtuar opozitën, kështu që është e vështirë për ta të besohet se ju mund të sillni një ndryshim. Pse? Dhe si mund t'i bindni ata se jeni ju ndryshimi, ndërkohë që ju e patët në dorë një opozitë akoma më të madhe se sa kjo forcë që ju po drejtoni tani, dhe megjithatë nuk arritët ta çonit në pushtet. Ankthi për ndryshimet që unë përfaqësoj kulturalisht, si brez, së bashku me bashkëpunëtorët e mi, është ajo që ka mobilizuar të gjithë faktorët kundër nesh. Opozita e drejtuar nga unë është gjendur në nësulme si asë një opozit tjetën 34 vite. Për një arsye fare thjesht dhe duhet ta them fare qartë sot. Këta të dy i shohin shqiptarët si pula që u bën vezë. Dhe në këtë ferm pulash, ka një administrator të përgjithshëm që është kryeministri dhe ka një bashkaksioner që merr pjesën që i takon. Këta nuk duan që ky realitet i çimentuar tashmë prej të paktën 12 vitesh të ndryshojë. Dhe investimi më i sigurt që kjo të mos ndryshojë është godasin çdo alternativë të besueshme. Siç është Partia Demokratike në ndërtimin tim, siç është platforma jon, alternativa jon për Shqipëria meriton më shumë. Ndaj ajo që ka ndodhur ditën e martë nuk është asgjë tjetër veçse një episod më shumë në këto goditje 12 vjeçare. Zoti Basha, sidoqoftë, shifrat janë kokfort. Zoti Berisha gëzon një mbështetje shumë herë më të madhe se sa ju në gjirin e opozitës. Dhe për më tepër, tani ka edhe Partinë Demokratike zyrtarisht. Do të thotë edhe burime financiare më të shumta, por edhe burime njerëzore për fajsues në për komisionet zgjedhore. Gjë që e kishit ju deri tani dhe ju nuk do ta keni në zgjedhjet e ardhshme në pritje të një vendimi gjykatës lartë natyrisht. Po këto janë pa diskutim evidente. Siç është evidente edhe dëshira, plani i Edi Ramës që kjo të jetë fushata e ardhshme, sepse në këtë fushatë dihet rezultati. Sali Berisha është gogoli, shqiptarëve ju paraqitet alternativa, cili është më pak i korruptuar dhe natyrisht edhe me truket që Edi Rama ka bërë vazhdimisht traditë në zgjedhje, dihet dhe rezultati. Për këtë arsye ajo që kemi marrë përsipër nuk është një llogaritje e vogël, teknikalitetesh jo të parëndësishme, por është një mision. E kemi nisur këtë si një mision, sepse po ta kishim nisur për pragmatizëm, do kishim marrë rrugën atyre hipokritëve, që shkojnë te Sali Berisha, thonë Sali Berisha, rroft Sali Berisha, Sali Berisha do të jetë kryeminist, ndërkohë sapo ndahen, thonë që me këtë nuk vjet në pushtet, dhe hajde të vëmë shishen kur ti shkas këmba. Por kjo është një hipokrizi dhe një llogari meskine personale, karakterisht të deformuara politikisht. Dhe këta janë tradhtarët e vërtet të interesit demokratëve dhe të interesit qytetarëve shqiptarë. A është një opsion për ju bashkëpunimi me Partinë Demokratike tani, Zotit Berisha, në zgjedhjet e ardhshme, qoftë si dy forca të ndryshme politike, por që për një zgjedhje taktike vendosin të jenë bashkë përballë shumicës? Synimi im kryesor është largimi i kësaj qeverie të korruptuar si hapi i parë për ndryshimin e Shqipërisë, për kthimin e Shqipërisë shqiptarëve, për indezjen e shpresës
dhe për të mos lejuar që vendit të zbrazet. Ky nuk është thjesht një synim politik, ky është një objektiv, një mision kombëtar. Dhe natyrisht për këtë ne do të bashkunojmë me të gjithë ata që vërtet besojnë se kjo është e mundur dhe janë gati të bëjnë gjithçka që ta bëjnë të mundur. Por nëse kemi aktor, të cilët në radh të parë nuk besojnë se kjo është e mundur sepse merren me llogaritë të vogla. Dhe pastaj nuk janë gati të bëjnë gjithçka, përkundrazi, janë gati të flijojnë interesat e shqiptarëve, interesat e shumicës së shqiptarëve që duan ndryshim, përfshirë interesat e demokratëve, për hallin e tyre personal, apo për pazaret e tyre të vogla personale, ata sigurisht e kanë përcaktuar vetë vendin e tyre në skakjerën e përballjes elektorale që po vjen. Kush janë këto aktorë, thotë Pasha, kanë emër? Sot për sot, ajo që unë dua të them, është që secili duhet ta kuptojë që koha e hipokrizisë ka marrë fund në Partinë Demokratike. Me datë 11 qershor ka rënë edhe alibia e fundit për hipokritët. Partia Demokratike e ka urgjente shpalosjen e një alternative fituese para shqiptarëve. Zoti Berisha nuk është zgjidhja. Kalkulues të vegjël meskin që janë aty dhe i shkelin syrin njëri tjetrit, ja sa ti shkas këmba këti, kemi shishën, po ja hiku 2025, atë vi 2030, jo vetëm që nuk janë zgjidhja, po janë edhe më dëmshëm, se të paktën ky e ka për hallin e vet personal, kurse ata janë edhe më hipokrit, edhe më të rrezikshëm për interesat demokratëve, por nga ana tjetër ka me dhjetra, me qindra personalitete. Disa prej tyre historik që kurrë nuk janë konformuar edhe në ditë vështira më pashme të Partisë Demokratike, disa të rinj që kanë dhënë kontributet e tyre gjatë tyre 3 viteve, dhe disa që sapo ne janë bashkangjitur profesionist, disa e kishim të pranishëm në shpalosjen e platformës, njerëz që besojnë që pa luftuar korrupsionin, pa hedhën fund pa ndëshkueshmërisë, pa mbështetje, pa kushte për spakun, për të shkuar deri në fund pastrimit të politikës shqiptare nga të korruptuarit, vendi nuk mund të bëjë përpara dhe këta janë krahun ton dhe ne jemi krahun e tyre dhe në krahun e çdo shqiptari. Qëndrimi ynë është i qartë. Largimi me çdo kusht i Edi Ramës dhe qeverisjes së tij të korruptuar vjen vetëm përmes një përkushtimi të ri të panjollë. Prandaj kanë përjashtuar si jo logjike çdo formë bashkëpunimi me hijet e të shkuarës që vetëm janë kthyer në simbole korrupsioni dhe s'mund të jenë kamardare shpëtimi as për Partinë Demokratike dhe as për shqiptarët. Zoti Basha, ju faleminderit. Faleminderit ju.